Mars, ditë e Bajramit, dëshmorët që na ranë. Por këtë ditë do ta mbajmë në mend, sepse dy dëshmorë na ranë për këtë vend. Këta dy dëshmorë, a e dini kush janë? Enveri dhe Shevkiu, dëshmorë që na ranë. Në këtë vend dëshmorë na ranë Enveri dhe Shevkiu, i mori do plagë të rënda dhe Hamës Kryeziu. Tash edhe pak e kem Bajramin. Ju e dini që si kemi festu ata Bajrama, nuk o festa ajo. E për me u festu Bajramin, me pas kuptimin e vet, për me u jetu jeta, me pas kuptimin e vet. Ra Shefkiu, ra Enveri, për të mos vdekun kurrë. Kaluan në përjetësi, s'ka vdekje për dëshmorët. I kujtojmë me mall, me dhimbje dhe krenari, juve Zoti ju nderoftë të gjithëve që jeni këtu prezent, faleminderit.